Me temperaturat sërish të ulta dhe 9-0, ja çfarë surprizash ka rezervuar moti për sot. Kontinenti evropian po vijon të ndikohet nga vlera e lartë e presionit atmosferik dhe masat ajrore të qëndrueshme dhe të ftohta. Kjo situatë ka sjellë si pasojë motin e kthjellët edhe mbi vendin tonë, si në orët e para të mëngjesit dhe deri në fund të ditës. Edhe ditën e sotme, pritet që moti të jetë i kthjellët në të gjithë territorin. Për temperaturat e mëngjesit pritet një rritje e lehtë e tyre, por përsëri vlerat do të mbeten negative në pjesën më të madhe të vendit. Në këtë mënyrë, në relievet malore priten temperatura minimale -5 gradë Celsius, në ato të ulta -4 gradë Celsius dhe në ato bregdetare 1 gradë Celsius. Edhe temperaturat në mesditë pritet të kenë një rritje të lehtë, duke prekur vlerat nga 8 gradë Celsius në relievet malore deri në 16 gradë Celsius dhe në ato të ulta e bregdetare.